Në furgon, pastaj në pranga, pastaj në qeli. Nga majat më të larta të pushtetit e këvrimat më të thella të shtetit, në burg. Ilir Meta u tha se u përball sot me Altin Dumanin. Në kush pati qef ta interpretonte se edhe e kishte kërcënuar atë. Po ndërkohë që Dumani la gjyqin dhe u takua me diplomat huaj, Ilir Meta u drejtua burgut 313. Pra, nuk u ndesh me Dumanin, por me drejtsinë e re dhe e provoi se betejën me të me mjetet e vjetra nuk e fiton dot. Për kuptuar realitetin e ri, mjaft shohësh çfarë ndodhi sot politikisht. Në Tiranë, von der Leyen shpalli planin ambicios për integrimin e shpejtë të Shqipërisë, hapi i parë, hapja e gjithë kapitujve për negocim deri në vitin 2025. Por në kohë një grup deputetësh të opozitës, dukshëm të mbetur i hetim, pa metën dhe pa perishën dhe me një kamër të syrit, kishin kapur parkingjet poshtë Parlamentit Evropian. Me ca pankarta blu me një anglisht dhe të shalë, si kur ti kishe shkruar deputeti i tyre i kamrës. Duket sikur janë të vetmit që jo vetëm nuk e kanë kuptuar, por as nuk e kanë pranuar realitetin e ri, ku ata mund të bëjnë ligje si deputet, por nuk mund të jenë më dot ligji vet. Dhe nuk kanë mbaruar akoma. Ndërsa Meta shante Dumanin, në spak më goditi një tjetër ish eksponent i Regjecës Blu. Hysni Burgaj, doli, u shpaq dhe foli një lloj si mbitin 2011. Si atëherë, mbrojti sjelljen e gardës dhe të policëve gjatë masakrës së 21 janarit. Ju ha krye gazetarëve, ato se ishte akoma krye polici Tropojan i pushtetit, dhe jo thjesht një tjetër Tropojan që po jep llogari para drejtësisë re për një vepër penale që nuk t'jep më komoditetin në arrestit shtëpi, por që lin e burgut ftohtë, me ujë të ftohtë, pa pasqyrë dhe stereolaps, pa Facebook dhe live stream. Vrasësve nuk u rezervohet arrestin në shtëpi pavarësisht nga mosha apo pozita që kanë pasur. Me qëra fjala, nesër është radha e Sali Berishës të dalë para gjykatës, ve pa do shkoja i valë, se do mos pas pameve sot e Ilir Metës. Apo dhe ai po e kupton më në fund se TikTok, TikTok, po vjen dhe momenti i ti i fundit i pushtetit. Për këtë do plasim sot, sikle. Mirëmbrëma, sot ka qenë një tjetër ditë, le ta quajmë historike, për Shqipërinë dhe për drejtsinë e re, pasi pam se si një prej pushtetarëve më të mëdhej, më afatgjatë, i ju që ka vendosur fatet e pushteteve politike në Shqipëri, s'paku në vitin 2005 këtej, për mëson që ka qenë kryeministër dhe para kësaj faze, një ju i cili ka sfiduar shpeshherë ndërkombëtare, amerikanëve ju kujtoi dhe raketat e Koreas së Veriut, sot e pam që u përpëlit para drejtsisë re, e cila ka hapur një precedent të jashtëzakonshëm, pasi këtu nuk ka më të bëjë me emrin e një prokurori apo me emrin e një pandehuri, ka të bëjë me faktin se të gjithë të shkojnë të barabartë para ligjit. Padyshim që është një moment edhe reflektimi për të gjithë ne si pjesë e shoqërisë, pasi paligjshmëria ka qenë pjesë e kësaj shoqërie në të gjitha aspektet e saj, duke filluar sigurisht nga politika, nga qeverisja, te drejtësia, te biznesi, përfshi këtu po duash edhe mediat. Për të folur sot për këtë situatë të re në cilët gjendet të Shqipëria tashmë prej më shumë se 20 orësh, këtu kanë ftuar grupin e zjarit, ose disa nga ata njerëz cilët me guxim, edhe në vite kur askush tjetër nuk do guxonte as ta mendonte të jetë një hap guximshëm kundër korrupsionit dhe korrupsionit e politikës dhe krimit të këtij mishmashi të rrezikshëm shqiptar, ata guxuan dhe denoncuan aspektet krimit, aspektet të keqeverisjes, aspektet të rënda të korrupsionit. Romeo Karson me mua. Romeo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit, është ne si të kemi program. Faleminderit. Romeo është padyshim personi i cili denoncoi parë hapur duke rrezikuar dhe jetën e tij, aferën CES Dia. Po me mua është dhe Arben Meçe, puçisti tjetër i 21 janarit, njeriu ama që kishte aq shumë informacion saqë ndoshta mendoi unë ishte objektivi kryesor i hetimeve ndaj puçit prezumuar shtetit atyre dhe ndaj Netjevi Mbrëmë Meçe. Ndërkohë do të kemi edhe Fatos Mamutajn, pas pak shpresoj në lidhje të drejtë për drejtë kolegun tim gazetar, ish koleg i ABC News, shumë e shumë vite më parë, pikërisht në 21 janar vitit 2011, ai u plagos me gjasin plumë që mundi merrte ndoshta edhe jetën për ruajtje fati dhe Zoti për të dëshmuar ndoshta edhe versionin e tij të ngjarjeve. Sot është rikthyer 21 janari si temë, po do flasim për këtë në pjesën e parë. Fillimisht do doja të flisja me Romeo, në cilën do ta kemi vetëm pjesën e parë të programit për shkak të impenjimeve të tjera. Romeo, sigurisht si një person që prej vitesh je përfshin këtë çështje, ke qenë tek pull, le ta themi, për një periudhë gjatë kohe e ke denoncuar këtë. Shumë veta mendonin që je i çmendur, shumë veta mendonin që po lufton me mullitë e erës.
unë shikoja si Don Quixote në kuptimin e mirë të fjalës që okay, a do e çaj do Romeo këtë betejë deri në fund, sot si ndihesh? Unë siguroj që mbase disa nuk ka kuptuar, por pjesa e besimtarëve më ka kuptuar. Kush beson, e kupton që asnjëherë nuk është vetëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe nëse ke drejt, sikur gjithë bota të jetë kundër, Zoti do ndihmojë. Dhe drejtësia nuk është ato shigjetat që thatë ju, a dhe raketat e metës, unë po dalë të raketat e drejtësisë. Ato e në pafalshme. Drejtësia është atribut i vetë Zotit, sa do në sistemi më të zi që mund të ketë njerëzimi, edhe imaginata njerëzore. Drejtësia kur nuk do zhduket. Ky është i premtimi i njohur i bërë nga vetë Zotit. Kështu që ato raketat e drejtësisë tash po bëjnë punë e tyre. Dhe personin fjalë, që është një nga personat, të cilin paligjshmërinë e bën krye fjalë, siç thatë ju, dhe pazarin si motor të politikës dhe pushtetit kryesisht, edhe qeverisjes,